gjithë këto bashkë. Është krejtësisht e qartë që Zoti Berisha, po në fakt, Zoti Berisha bashkë me Zotin Meta nuk përfaqëson një alternativë bindëse përballë Partisë Socialiste të Zotit Rama. Partia Socialiste e Zotit Rama, dhe më thënë qeveria, vjen me konsum të imaginushëm në qeverisje, pas afro 10 vjetësh, të mbushur me skandale, të mbushur me keqbërje, por natyrisht të mbushur edhe me arritje, veçanërisht në planin ndërkombëtar të saj, apo në me pjesë të projekte infrastrukturore, dhe përball një partie të konsumuar nga pushteti, në një fushatë e cila ishte dominuar nga tema kryesisht qendrore, pra jo nga tema që kishin lidhje me interesat e qytetarëve në bashkitë e veçanta, Berisha dhe Meta, që ishin praktikisht forca kryesore opozitës në një koalicion të tyre, nuk arritën të afirmoheshin dhe shifrat janë shumë të qarta për këtë. Partia Socialiste arriti të merrte më shumë vota sesa në zgjedhjet parlamentare të fundit, ndërkohë që opozita, duke llogaritur si opozit edhe partin zyrtare të udhëhequr nga Zoti Ali Bej formalisht, kanë shkuar tek diku te 500 e ca mi vota, duke humbur afro 200 mi vota në raport me zgjedhjet e fundit. Kjo është një humbje drastike, e cila është pra treguës i qartë që populli shqiptar, qytetarë shqiptar, e morën mesazhin edhe nga Bashkësia Perëndimore, Shtetet e Bashkuara në veçanti, për të mos votuar këtë koalicion. Fakt, zotin Azarkos, a është si merit e udhëheqjes mirë së bashkive nga ana e drejtuesve të PS-s dhe zotit Rama, kjo fitore, apo është për shkak të dobësisë së opozitës? Shko, unë nuk jam asnjëherë kur analizoj mbrojtës i atyre lidhjeve shkaksore univoke. Që do thotë, një shkak për shkak që opozita ishte shumë dobë. Një pasoj. Dikush tjetër ka thënë që Rama ka qeverisur aq mirë sa që i kishte pamundur të mos fitonte. Jo, unë mendoj që ka ndodhur të dyja. Domethënë, diku Partia Socialiste në fund fundi këto ishin zgjedhje lokale për shkak të pushtetit që kontrollonte në të dy nivelet, edhe nivel qendror edhe nivel lokal, ishte e favorizuar që në start. Dhe sepse kontrollonte praktikisht 60-61 bashki, kontrollonte pushtetin qendror si parti e vetme. Dhe në një, po themi, në një përballje alternativë, përballje një force të tillë politike, mund të fitoj vetëm me një alternativë morale. Dhe më thënë, mund të fitoj me kandidat të rinj, me një forcë të rinovuar politikisht, që gëzonte mbështetjen perëndimore, që gëzonte mbështetjen e brezit të ri, ndërkohë që përballë Ramës, pra siç e tham, të konsumuar nga pushteti, me kaq shumë pushtet, ndonjëherë pushteti edhe të merr në vete, pra të rrëzon, të ridimensionon, opozita u përfaqësua e përçar, u përfaqësua pa alternativë morale. Nuk afroi me ndonjë përjashtim figura të reja, nuk ofroi komunikim bindës. Dhe në këtë kuptim, rezultati ishte tërësisht i pritshëm. Unë për mend epitete ndryshme për Ramën, sidomos nga Kosova që shkuan, dikush e cilësoi, ndoshta kthehem në monizëm, dikush tjetër tha, a është kjo një diktaturë kur në gjitha komunat i fitoi, gjitha bashkitë në fakt, ju thëni. Shikon, në vendet tona